Mirë se u rikthyet në program, vazhdojmë që ndrojmë së bashku drejt për drejt në APC-n e mëngjesit, sigurisht do jemi në pjesën e fundit të programit për ditën e sotme, me të ftuarin e radhës, të cilit do ta nis duke kërkuar ndjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe një herë i ndrit Çullaj, që praktikisht është kampioni ynë në judo. Duhet kërkuar ndjes për ditën e djeshme, sepse intervista ishte projektuar të bëhet dje, po politika në Shqipëri si gjithmonë prish çdo gjë, dhe nuk arritëm dot ta bënim intervistën dhe prandaj falenderoj që erdhe. S'është problem. Gjithmonë sporti rrin gjithmonë në fund. Jo, mos pa bëj këtë. Mos pa thuaj këtë nga shteti. Unë kam shumë respekt për sportin dhe sportistët të cilët janë bërë vetë, ja kanë arritur të dalin kampion si puna jote vet, me shumë pak mbështetje për cilat do flasim ne. Por ndonjëherë ndodhin edhe gjërat e tilla, kështu që ndjes edhe një herë, nuk më do shpesh të kërkoj ndjes. Jo, faleminderit, jo, nuk është problem. Ta dish. Atëherë, me Indritin do flasim për shumë gjëra, por piksynimi kryesor i kësaj bisede është kualifikimi i ti në Olimpiadën, pra në luajtjet olimpike Tokyo 2021, do të ishin në këtë vit, po për shkak të pandemisë u shty. Dhe nëse Indriti kualifikohet, është shqiptari i parë në këtë kategori që merr pjesë në lojat olimpike. Po përpara se të shkojmë te kjo, dua të di rutinën tënde. Ne po bisedonim pak fare më përpara, si është rutina e një sportisti të judos në ditë? Është vërtet, neve unë tani para një jave jam këtu nga Kosova, ne përgatitjet atje kemi ushtru gati 3 herë në ditë, ku kemi aktivitete serioze si që janë këto kualifikuset për në Olimpiadë, Grand Slam ose Grand Prix. Përkushtohemi 100% larg gjithçkaje, shoqërisë, rrjeteve sociale, fillojmë i bllokojmë, i mbyllim, edhe synimet e tona janë shumë të qarta, stërvitje 3 herë në ditë dhe regjim, ushqimi, gjithçka. Po pse në Kosovë? Po sepse në Kosovë kam gati 5 vjet që ushtroj atje, pasi kam më shumë partnera, konkurent, edhe vinë nga gjithë bota, për shkak se është dhe Malina Kelmendi, kampione olimpike, edhe kanë marrëdhënie me gjithë tjerët. Jo që se ne nuk mund ta bëjmë, po puna është ato kanë ndërtuar më mirë se neve këtu në Shqipëri. Ke mundësi më shumë atje pra. Po kam më shumë mundësi edhe plus për shkollat që kam jam stërvit atje se po e shih shkollë. Po, vërtet. Për shumë vitesh kam rrit shumë nivelin tim, edhe kam pas rezultate të mira. Okej. Mirë, karantina sigurisht që ka dëmtuar që të gjithë dhe i ka ndërprer të gjithë aktivitetin e të tërëve, ndërkohë po shohim edhe ca fotot tuat. Si një model i vërtet. Gjatë karantinës, çfarë bërë? Si e mbushje ditën tënde? Gjo, ne kemi palesën e klubit Tirana, bashkë me vllajin tim që është Kurt Çullaj, trajneri i klubit Tirana. Po. Dhe palesën e kam shumë afër me shpinë. Gjatë gjithë saj kohë, për shumë të qajmë policë e këto më njëshin aty, edhe u kuqëm ja kata 5 veta që më stëria pauzë, po kjo është problemi madhë, pavarësisë që na blokojë i farë kohë, për këte ka bloku të gjithë botën. Edhe tani, kjo gara parë që është tani së shpejti, është pak problem se shikoja veten që s'po bie dot nga pesha kollaj, si herë të tjera, se herë të tjera për shembull u ngjitshim pesh, bishim prap kollaj, se çdo dy javë kishim nga igar, kurse kjo ngeli pak si pauzë dhe po si puna atyra të shnoshta për shembull kur rrin, që rrin me një vend. Atyre shndoshve thave bëri nga unë me dorë. Që ta dini. Si puna atyra të shnoshta për shembull nëse merren me aktivitet sportiv sa fillojnë shnoshën, ato bin, por nëse rrin një far kohë gjatë shumë i shndosh, ato e kanë problem dhe krijohet, i ke vërë ato që e kanë bargun si të fort ose trupin që janë shnosh për të fort. Atyre e kanë shumë vështirë me ul peshën. E kuptoj, nuk e di, unë nuk marr vesh se kam stërvitur ndonjëherë për të ulur peshën, po do kisha rënë. Shiko, ti je ke 78 çmime mbi shpatulla, që nuk janë pak. Dhe sigurisht je 3 herë kampion ballkanik. Po, vërtet. Dhe janë realisht vlera, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe kanë ardhur si rezultat një pune të madhe nga ana jote. Ti e ke nisur sa? Sa vjeç ke qenë? Unë kam nisur moshën 11 vjeçare, në lagjën tim u shap një palesër, edhe gjithë fëmijët që ishin prapë ato i futshin aty mrena me ato forcën e madhe që kam, për shkak të më heqë aty mos më bën rrugë, se u zishim me fëmijët, bëshim gjona dhe babi e paqë un problematik, than hajde po e fut sport. Po problematik se kisha shef mu kap, a u thon. Edhe në nga tre vëllezët unë isha i më keq, isha bëshëm rrëmuj. Më vonë pastaj ku hyrë në sport e fillova, mora disiplinë pa pamë, zësaj përket sportit gjudës, vinë të rinjë, të reja, ku do kanë marrën disiplinë si në ushtri, me komandë, do marrësh leja dhe ku shkosh në banjë, do bësh të me kulturë, do futesh në rreshtë, do bësh ushtrime si të kërkojnë adha, nuk është se i aty rëmuj, si që është palesa, sot hajde bëjmë qef, hajde bëjmë shurë, nuk mund të shdo dhjerë. Edhe kjo është që fillova disiplinë, edhe vishin njerëz gangstera me gjithmenat aty edhe dilshin të kulturum, edhe o abisin të gjithë. Se edhe në fund funet e mora si mora vllajin tim i ditë më mrapa, edhe gjithë kohën e kam pas konkurent, kundërshtar. Kundërshtar. Po vllajin tim gjithë kohën edhe kemi motivu njëri tjetrin. Kryesisht dhe familja, babi, mami, këto që kanë na kam shtat.
Edhe ka qenë një gjë e mirë shumë se tu pas kundërshtar, gjesh vetë më të madh se vete, gjithkohon, ku disha bëhet gjithmonë me të rriturit. Me të rriturit, me moshën e tuaj, bëhet me të rriturit. I bëhet me të rriturit gjithkohon, ku vite puna neshë, ku isha për moshën time, po dukshin kap. E mban më ndeshjen të parë? Ndeshjen e parë? Po, do të them edhe disha. Shikoj tani. Është vërtet. Jo, ku di un, ndeshje kështu informale, ndeshje ama. Nesha parë që e vetmi që kam humbur në Shqipëri, që kam dalë dyti. Edhe kam qenë atë shumë sa që thash që sot atë tutje s'ka më ndodh më kur kjo. Ka qenë Don Bosco me një ka qenë një tip kështu e zmëra ideali, nuk e di nga ishte, po i merrshin kështu këto plotësoshin peshat që të kemi konkurrenca më shumë. Kam bërë tre fitore, edhe kisha 2 muaj që kisha fillu. Për 2 muaj ky trajner i mfutë direkt, 2 muaj. Edhe ku aty ka qenë ajo që kam humbur për herë të parë, se si dias rregulla që normale. Kam qenë atë shumë sa që me vërtet. Se harrojmë botë, s'kam qenë njëra shumë. Sigurisht që ti urrite dhe bëre shumë fitore dhe pyetja e cila se ti po më përfshin familjen dhe normalisht familja është një mbështetje shumë e madhe, sidomos për sukseset e gjithë secilit prej nesh. Ku t'ja dedikon? Realisht vetëm familjes se dedikoj sepse ka pas raste që janë gara shumë me lek, janë gara që shkojnë nga 1000 nga 1200 euro, edhe se kam pas po 10 vjet nuk kam marr kokrë legu nga shteti im, 10 vjet. Edhe 10 vjet i thon ti po thuhet 78 medalje. Po janë dhe aktivitete që s'ka marrë medalje, për shumë unë kam qenë top në formë edhe mund t'jem vra. Kam qenë për shumë një variant, po themi ungares që kam kap suplex, për shumë t'u hedhë shumë raba, kam ra edhe janë kërës brinjët, unë kam qenë top formë edhe ka i gara dëmë, do më thonë legen ato argjim, po puna është komendon që gjithë të vite, gjithë 10 vjetë, tani mas 10 vite që jam fut si me rogë nga bashkia e Tiranës, që e falenderojmë, po realisht ka qenë një periudhë shumë vështirë dhe vllai im që është trajner në moment u desh me lënë sportin, me fillu punë, që edhe vllai i madh edhe vllai i dytë, me domthonjë gjithë familjen e punu që të nxjerrim dikë. Që të investonin tek ti. Kemi qenë gjithë bashkë edhe që po do mbledhemi, do punojmë që i ndriti të arrijë atë që do. Judoja, më fal, judoja, a është pjesë, a ka federata, jeni të organizuar? Po. A jeni të regjistruar? Si funksionon? Është jam dakord. Ministria i sjell federatës një fond. Edhe i thot merre menaxhoj të fondin. Federata thot dy gara mund të mundsoj unë se kaq është fondi. Tani po tjerat kush i mundson? Tjerat do gjeshi sponsor jo diçka jo. Po mirë, gjitha ndeshjet që ti bën, stërvitjet që ti bën, gjithçka çfarë ti, pra gjithë periudha para përgatitore, ti e bën me lekët tua. Jo, do, po, e vërtetë është, gjithçka kam bërë tani momentalisht. Lekët tua janë edhe rroga e bashkisë, po, kështu që njësoj është. Unë do të falenderoj shumë zotin Kristian Boci, është sponsor për momentin që po mbështet, edhe kjo shumë vetbesim te unë edhe shpresoj që kualifikimi për Olimpiadë do ishte diçka e madhe, edhe do gëzoshim krejt si familja ime edhe si sponsori Kristian Boci, sepse është një mbështetje e fortë momentalisht. Po unë t'i kap garat kualifikuse, se kushtën shumë. Jo, nuk do gëzoj vetëm sponsori ju dhe ti do gëzoshim edhe ne. E dipse po e përmend këta, po e përmend pasi se në ditë vështirë, asish është për shumë sporti, të gjithë zhduken. Edhe kur ti mërë medaljen, kur ti mërë medaljen vin, po puna është tani kur nuk e ka marrë medaljen, duim shtetin nga njërës. Ti para ca vitesh Mosgabofsha, unë pati një shpërthim në fakt nga shtetit dhe u bë mediatike ajo, Mosgabofsha, ma kujto pak, ke patu një intervist, të më dhënë ku thoje që shtetit s'ka mbështetur, praktikisht të që pëthua tani, më përpara. Pse ndodhi kjo? Pse ndjeve të nevojshme për ta shprehur? Atëherë dhe pse po ndjet nevojshme për ta shprehur tani? Po i njëj do mbes edhe gjithkohon do flas. Për shembull unë dola kampion Ballkani. Po. Kosova e ka me lish që kush del kampion Ballkani do pajiset me rrogë mujore plus 2-3 gjona tjera etj. Ti apo ai çek në dorë. Këto këtu thon nuk e njohim kampionin e Ballkanit, s'e njohim këtë, s'e njohim. Po çan njafti vesh kampion Evropë, kampion botë. Po më shku te kampioni i Evropës i botës, ti ku do shkosh? A do ndjekësh garat? A do kapësh përgatitjet? Po i përgatitjet shkojnë 600 euro, 5 ditë, 6 ditë. Tani ku dil ti kampion bota. Më fal. 500 euro në 6 ditë? Po aq është, sepse do paguash hotel, rrugë, fjetje, gjona të gjitha. Është shumë ngarkesë, nuk është kolla me dal kampion. Do më lejosh të pyes sa e ke rrogën në bashki? Do ma thuash? Po realisht momentalisht është shumë rrogë e madhe. 375.000 lekë vjetra. Realisht nuk dalin ku po shkojnë në Kosovë me përgatitjen e gjohës në event tjetër përveç Kosovës, s'dalin për rrugës. Kjo është rroga sportisti elitar 375.000 lekë. A, elitar? Elitar. Po kush elitar sa e ke? Sa është rroga? 200-250 duket. Okej. Okay. Na udon. Kjo është. Çfarë themon pas kësaj? Nuk e di. Se çfarë themon pas kësaj? Ndaj thashë që po që i falenderoj këto njerëz se në ditë vështira gjenden, se ditë mirë apo shumë është
Normale, okay. Të gëzojmë. Mirë, ndalemi, okej, okay, i themi problematikat, i thamë problematikat, nuk kam qatë të themë, më thonë, besoj që u thanë edhe njërëse që po nashojnë, e kanë parasysh gjithë shka. Objektivi ytë, tani për tani, është Tokyo 2021, për të kualifikuar atje. Sa afër je? Unë jam 4 vene poshë olimpiadës, po shiko pasi është puna. Më mëndë që ti, dy gara nuk i humbet, për shumë si që ishte e Marokë, ose ishte shumë largë, ose si që ishte një garë Tokyo, ishte shumë largë dhe do shë shumë kosto. Mm-hmm. Moment që unë nuk shkova aty... Pa, u privove për mos shkuar nga ana ekonomike? Për nuk e ka bot, po, ato okay. Shkova bota gjithë jashtë e mëso shteti. Mm-hmm. Ato ka një listë, këtu do bën 20 gara në vit, po, këte i mëron shteti, ti vetëm servitu, dha, ti si sportist servitu, nuk ke nevojt të mendoj, por stresim, është ngarkesë psikologjike, jo kjo, jo, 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 jo. Edhe momentalisht, unë të kjo gara nuk shkova dot, edhe jam tjerë që ishin poshtë meje me pik, shkun morën pjesë, kapin nga 2-3 fitore, marrin pik, edhe op, kalon lartë, unë zbres poshtë, se është gjithë kohën konkurencë, kush me pik, më shumë. Ja, afrohet më shumë. Po, diri ku të vi momenti olimpiadës që thotë, në këtë datë do mbyllet. Kur do bëhet olimpiada? Më qeshorë, për rikë më s'ka bofë shatë datë. Mirë, ke ndonjë ndeshje cila është më afërt të cilën ti e ke shumë të rëndësishme? Të rëndësishme janë gjitha, edhe janë ndeshje që nuk i vendosin vendos federata botërore. Okay. Janë serioze, janë shumë serioze, se gjithë janë tu servit fort për me kapë olimpiadën, se së është pak është diçka historike, edhe gara rradhës është për 17 ditë në Ungari, në Budapest, është Grand Slam ku bote. Mhm. Tjera gjona për të marr pikë. Dhe ti sigurisht do marrësh pjesë. Po, normal, normal. Çfarë po? Jo, jo, është, shiko, unë mundova merr pas herë ta dramatizoj pak situatën, duke bërë pak shaka, njëhem për të pjesën, edhe normalisht ti më mirë kupton, megjithatë është dramatike shumë kjo që ndodh me sportin në Shqipëri. Jo vetëm me sportin, sepse ne jemi mësuar që sport është, ku diun, futbolli apo peshingritja, apo janë këto sportet e tjera të cilat kanë vërtet shumë nevojë për mbështetje edhe po, që nuk... Duhet vetëm diçka po. Që sportet si shemi ne individuale janë shumë më lartë se sportet tjera. Në dogarit, ne përmënonë më fut medalje në Europë ose në diçko tjetër, kurse futboli pretendon të shkojë në Olimpia, në Europë për shumë. Neve po kapi medalje, për shumë, jemi e afru. Dhe më thonë, neve mund të e kena më shumë shanset. Edhe logarit, ku jetë gjithë të letë futbol, imagino të ujetë me sportet si që jemi ne luftarake, se ke i denë se qa medalje është mundi cilë në Shqipëris. Unë përshof shumë të ri që për e lejnë sportin, se nuk për kanë mështetje. Realisht, kam pas shumë kështu dhe i thoi atë shpis për shumë, do të leja dhe nuk bëhet, nuk du mi o vonë si kletë, se jeni tu më në shumë. Por realisht, kanë qenë gjithë kohën këmë gullë, së ti vetëm puna, se ne do përne, edhe ti dhja rrish. Realisht vetëm kjo më ka majtë që me kom tokë. A, ke menduar ndo njerë të largohesh nga Shqipëria? Do më thonë të... Unë jam i sigur, ti do ma konfirmosh nësë është e vërtit apo jo, që do kesh patur oferta nga federatat të huaja, që të përfajsosh flamurin atyre. Po, ke patur apo jo? E vërtit, unë kam miq ku do në botë, edhe kam familjar njerës të mi, edhe Norvegjia më ka bëjë ftesë, trajneri kombëtarës ka dashur me marr për Norvegjinë, mm-hmm. Greqia që jemi këtu afër kam Joan që është lidh me to dhe ato janë dakord të shkojë. Gjithashtu edhe Kroacia janë tre shtete që i them publikisht, po realisht unë shumë se kam ikë që i vogur të u servit të Bugarë, të Bugjona, shumë do doja të rrim në vendin tim, të kisha ato kushtet në vendin tim. Edhe do e doja më shumë nga çdo gjë në botë, dhe ishte shumë dhurat e madhe për mua, po, që të rrija në vendin tim. I kam njerëz këtu, boll kam lëviz gjithë vendet nëpër botë dhe është lodhje, nuk është fjalë, është shumë lodhje e vështirë. Është lodhje, është një bëj, megjithatë edhe risku për të humbur kampion si puna jote është gjithmonë prezente. Ka qenë Elis Guri, Mumsi, doli kampion bote me Bullgarinë, Shqipëria jep 200.000 lekë muaj, e bleu Bullgari, jo doli kampion bote, tani është trajner i kombëtarës Bullgarisë. Pse ai mos rritë këto? E kuptoj. Pse ai mos stërviste njerëz të ri këtu që dilshin të tjerë? Kjo është çesharake. U mora një shembull, sa janë? Sa shembull të tjerë ka? Shiko, biseda e sot me unë kisha projektuar të ishte bisedë e cila unë e dija që kishte probleme, edhe sigurisht që ti je djal i cili i thua problemet ashtu siç të vinë. Në fund të fundit nuk i ruhesh askujt sepse i ke arritur gjitha me siç thot popullin takatin tënd. Me takatin tim. Dhe pa diskutim që problemet ekzistojnë. Megjithatë unë shpresoj shumë që të rregullohen edhe të dëgjohen, pavarësisht që ne bëm pak ironi me rrogën e bashkisë, të paktën e ke. Të paktën është një dorë, po realisht. Donë se shumë e paktë është një dorë, kështu që të paktën kjo megjithatë unë të uroj arsyeshëm shumë sukses. Unë shpresoj shumë që ti të arrish aty kudo sepse qëllimet i ke shumë të qarta dhe i meriton, por mbi të gjitha unë dua që më japësh fjalën që kur dalësh kampion, aty kur marrësh pjesë në olimpiadë do bëjmë lidhje direkte nga Tokyo në këtë emision për të treguar se si po ndihesh.
Pa tjetër. Fjalë burrash. Fjalë burrash, unë zo fjalë që jave maj. E di, e di, prandaj edhe të bëra këtë edhe live që mos kesh gati amash. Pa tjetër. Indrit, faleminderit shumë që ishe sot program. Faleminderit. Kënaqësi e madhe edhe shumë sukses. Faleminderit, shumë faleminderit.